mëro pak shi, na i det pak ma shumë, na i det ma pak, mos pritni dit të kthjellta të nditën, edhe pse ato kanë një pudim po na befasojnë edhe dit kur s'po ka të reshura, që po na duket interesant neve. Jena mësu me, kur mësëshim geografi për pjesën e Azis juglindore, mësëshim për periudhën e monsuneve, e treshurave, s'diçka ne sot që kemi pas kësi lloj periudhash, po më duket se tash do të na ndryshimi klimatike, që është po na ndodh në pranverë me pas treshura ashtu të vazhdueshme pa u ndal. Po tash edhe pak ime edhe në verë e ka shumë aktivitete, po mirë që mbahen edhe në salla, si aktiviteti për cilën kemi më fol tash, është Prishtina Open 2023, është një turne i karates, e përmendëm Azin, edhe Azin juglindore, lindën në përgjithësi, edhe nga lindën na vjen edhe karatea, është një prej arteve marciale, e këtu i kemi edhe përfasust e klubit të karates Prishtina, të ka disa klube në Prishtinë të karates, kjo është klubi karates Prishtina, e kemi Ismail Fazliun, mirë mëngjes, mirë se na vjen studio. Mirë mëngjes, mirë se ju gjejmë. Jeni kryetari klubit, që sa ekziston klubi? Nuk është data e sakt, po. Në vitin 1975 kom filluun, kom bisedu me trajnerin tim i cili jeton shtetet e bashkuarat Amerikës, po. Nuk e ka të sakt datën, sepse këtu kanë qeni Dragan Marinković e disa po. Prej ish Jugoslavisa atëherë që të partë kanë fillu e kanë pru karatin këtu. Datat nuk jenë sakta, por prej vitit 1975 dhe më thonë 48, po. Për 49 vite, unë jam pjesë e këti klubi. Ok, mirë, një 3 vjetë parë se me lindë, une. Saj përket arteve marciale atër edhe një Jugoslavi, kemi qenë në boks, për shamu, dhe di që kemi qenë ko gjatë mirë, edhe më kujtojnë ato ndeshet e klubit boksit Prishtina, kunder Goshës, si do mash, Gosha ka qenë shumë, edhe që në majtë bashkë në saldën e njëjtë, në vërtet më duket që po imbani edhe jo, Prishtina Open, qëtash. A kemi qenë edhe në karate ashtu ma të vequm në Jugoslavi? Si në karate ka qenë shumë vështirë, sepse nishë Jugoslavi, dikun kemi mri deri të vendet e treta, për me mri kampion, aty për ndeshjet finale, për zihet politika, referimi, ka qenë atë kohë vështirë, po. Mirë po rezultatet nuk kanë mungu, ne kemi emrat mdhaj, sidomos vlenë mi përmend doajen të karates, trajneri im Ekrem Taraku, po. Trajneri Sak Latifi dhe Nagip Murati, që janë doajen karates, pionier të karates në Kosovë, po. Ata e kanë fillu atëherë kur nuk ka pas karate, ka pas vetëm tregime për karaten. Po. Atëherë ka fillu edhe mandej ka pas rezultate të larta, por unë e mendoj që kur nuk janë shfrytzu mundësit, sepse ne kemi mundësi, po. Dhe arritë rezultate dhe më të larta se deri tash që kemi pas. Oke, okay. Kemi pas veç mësafer në studio dhe pe klubeve tjera që kthehen nga turnet rajonale edhe me shpërblime me medalet të shumta. Më duket saksisht e kemi pas mëj me gabund, vërteta ka qeni Hanit të Lezit, a i Kaçanikut, klubi i karates. Po sa i përket Prishtina Open 2023, e dënë, e kemi edhe donin këtu që është nën kryetari klubit, qëfar turnamentit do tjetë, kush do të marë pjesë dhe kurja filan? Po, Prishtina Open është një për i garave më prestigjuos dhe në vend, ndoshta pak edhe bën edhe emri klubit, mbahet, do më thonë, nga klubi karates Prishtina, po. Mbahet nga në kryeshtetin e Kosovës, edhe mbahet pikërisht në ditën e shlirimit të kryeshtetit. Okay. Në këtë garë, në kaluarën, ka marrë pjesë rrëth 400 garus, mbi 40 klube. Atë që e bën të veçant në sportin e karates, të është sport shumë masiv. Ndryshe për sportet tjera, ku ka kualitet, por nuk ka shumë masivitet, në sportin e karates, karakterizohet me një masivitet shumë të madhë. Nga qytetet ndryshme vinë me autobusa, me shumë autobusa fëmi. Edhe kjo pak e bën pak më të vështirë edhe çështjen organizative, për shkak që garat në karates zgjasin prej mëngjesit deri mbrëmje. Po. Ne i kemi të gjitha moshat, prej moshës 70 vjeçare deri tek seniort. Po. Pastaj kemi dy disiplina, ato të katave që janë demonstrimet edhe po. Luftrat. Kështu që është kështu ditë shumë e ngarkuar.
por është mjaft interesante, pra po thëm, është garë ndërkombëtare që vinë nga të gjitha rajonet, edhe do të kemi edhe gjyqtar ndërkombëtar, kështu që do të jetë një garë e veçantë, edhe shpresojmë që të kalojmë shumë mirë. Sa i përket garave ndërkombëtare, mirë që paska dhe gjyqtar ndërkombëtar, po me federatën ndërkombëtare të karates, do të thonë, veç jemi të pranum aty, jemi në federatë, do të thonë, nuk kemi te lasha, dhe pse një klub të regoj që ka pas te lasha në Qipro, apo zdi kur që ka qenë maheret, apo një kampionat tash e prapu për zidhe, që kjo se kemi pas plët sporte edhe në Serbi, që s'kan mujt me shku se përshka këtë sheteve që se pranojnë Kosovën. Ne jemi të pranuar në federatën botërore të karatesë, në federatën evropiane, balkanike, mirë po neve problem, po në paracet pjesë marja, në shtetet cilat ende nuk e kanë pranu Kosovën. Po, si Qipro janë këtë rast. Si Qipro janë, Qipro ka qenë kampionati evropian për kadet, junior edhe U21, nuk na është leju pjesëmarrja me simbolet e shtetit tonë. Po. Edhe o dashtë më u këthy. E njëjta ka ndodhë edhe në kampionatin për senior, i cili është mbajt në Spanjë, edhe atje nuk na është leju pjesëmarrja. Pastaj e kemi pas kampionatin mesdhetar, ku i kemi pas dhe dy garus klubit tonë, gjithashtu nuk na është leju pjesëmarrja, dhe të thëti kemi humë tri kampionatet. Na kam betë vetëm kampionati botëror, i cili do të mbëhet në Hungari. Mirë po, kjo nuk ka ndodhë në kampionatin balkanik për fëmi, i cili është në bajt në Tivartë Malit Zi, prej 26 deri 28 maj, aty kemi marë pjesë, edhe kemi qenë një sukses i mirë, së mundet edhe ma mirë, kemi nën medalje, një medalje e artë ka qenë, edhe ka qenë mikëpritja zëtë shka ka qenë i velë, tash pas këtë pas edhe në Prizren, në turneu në lidhja e Prizrenit, para sa dite pipjen, 3 dite, pas këtë marë edhe atje kogja shumë shpërblime. Po, realisht, Kupa e Prizrenit ka qenë një prej garave të funde që klubi jonë ka marë pjesë, mirë po gjatë gjithë vitit, ne kemi marë pjesë në shumë evente. Realisht, e potencova që karateja është sport masiv, mirë po një të nko ka shumë aktivitete. Realisht, në periudat të caktume, në gjdo javë, jemi në garat të ndryshme në rajan. Edhe realisht, në gjdo garë, kemi pasë rezultatet mjaftë të mira, venet para, dyta, treta. Ne në klub kemi mjaftë edhe fëmi, të gjitha moshave, qka karakterizëm pak një problematik në sportin e karatesë është të pjesa seniorve. Në karate ka masivitet shumë të madhë të këfmit, por problemet për fillojnë të linden të seniorët, përshak që kërë për arritët po një mosh, shumica e garuze për duhet të fillojnë të punojnë, nuk i kanë kushtet e mjaftushme që i ka në vend e zhvillume. Kështu që problematika në sport po është tek pjesa e seniorve, ku seniort duhet të mendoj shteti si ti motivon ata në aspekt që ti mbon të përgabitën edhe aktiv. Ka ndë një iniciativ kështu, du më thënë, ndë një veprim e keni përpozu, du më thënë, e keni diskutu me ministrin, apo me diska që mi mbajt, ma shumë, mi apë nej realisht, pjesa shpërblimeve është mjaftë mirë e mbështetën, përshak që garus që cilë të marin medale evropiane, botnore, ata e kanë dhe një shpërblim shumë mirë prej shtetet Kosovës, mirë po ideja është rrugtimi dhe atje. Rrugtimi dhe atje është shumë i fështirë, edhe të gjithë metoda se si ti përkrahim garusit tonë, për me arritë dhe në karate ndryshe për sporteve tjera, për shembull ka garus që i fitojnë 5 luftra në gara ndërkombëtare, edhe e zënë vendin e 5, nuk e zënë vendin e 3. Vendi 5, për shembull në kampionat evropian apo botëror, është vend shumë i mirë, por nuk sjell medalje. Tash pra mendo 5 luftra i fitojnë ndaj 5 shteteve të ndryshme, edhe jetë pa medalje dhe nuk mund të hynë në listën të cilën mund ta përkrosh shteti. Kështu që duhet gjejnë pak a shumë politika të cilët i përkro deri sot arrin në sukses. Okay. Sa i përket sportit në përgjithësi, dje patëm një diskutim me një person që ishte 17 vjeçare dhe dhe kemi u fut një sporti, jo karates, po një sporti tjetër, po e diskutojshme me të se deri vonë është mendu që sportet du të mja fillu prej fëminis, deri sa ka sportista edhe si Federerin tenis, për shamun që tenisit i ka fillu shumë vonë, ka edhe kësi që lullzojnë vonë.
Do më thonë, qka i kishtë përpozu një prindi ose një, një fëmije që është në akqyri që tash kur është mas mirë të mja njës karates, edhe a mundet dikush edhe si tinejgjer mja fillu? Karates mundet njëriu në gjdo mosh me fillu. Unë kom pas ras prej përvojës gjatë, edhe kur kanë dalë në pension, kanë fillu. Po. Gjermania, për shambull, e ka një program, se kanë para pas që dhe vitin 2050 ka me pas shumë pensioner, edhe nuk kanë me mund më kujdes për ta, po. Edhe ju preferojnë më shumë më marrë me sportin ndryshme në mënyrë që me kujdes për vetë vetën. Në karate mosha e preferuar është mosha 6 vjeçare. Mirë po në përshtetet përëndimit fillojnë edhe ma heret, sepse periudha e ngritjes cilësis në sport po. Është 12-15 vite. Nëse fillon moshën 6 vjeçare, po. Kur ti bën 18 vjetë e mrin maksimumi nëse ushtron vazhdimisht. Po, po, po. I arin edhe ato danet në... Në shirit po mënoj dhe... e mërin kulminacionin, nëse fillon vonë, e ka fështirë, po. Sepse karateja është një sport që i ka dy disiplina, po ka shumë teknika, është shumë e gjërë, edhe do të punë e madhe. Po. Në disa sporte nuk preferohet për shumë ngritjet peshave ato me fillun moshat vogla, po. Por sporti karates është një sporti mrekullueshëm, sidomos në këtë kohë, kur fëmijët janë dhonën në basë teknologjisë informative dhe nuk kanë aktivitete fizike, duhet pa tjetër më marrë me sport, edhe është sport që ka disciplinë, ndikon shumë formim personalitetit, edhe por... Qatë ju prita, se saj përket anës fizike, e dim, dhe më thonë, e ofronë edhe anën fizike, ushtrimit edhe qëta këto, si edhe krejt artet marciale, por nisani i rëndësishëm shumë për këto artet marciale, luftarake, lindore, është që ndikonë shumë edhe mentalisht, dhe më thonë, në shëndetin, mendor të personit, në qëtsin shumë luftarë që i kemi këto edhe prej sporteve të tjera luftarake, thonë që kështu njetë për deqme janë shumë aqetë edhe si bjen gati kur me përdor, dhe më thonë, teknikat njetë për deqme, dhe më thonë, me pas konfliktës, diçka së është një loj edhe filozofie lindore të jetuarit qetë, ashtu. Po, katat janë disa ushtrime si kur po, balet, po, me kuptu si malet, valzim. Si valzim janë, që quen hejan kata, e në 5 hejan kata shkollore. Hejan do të thotë qetësi, po, që ka kuptimin qetësimi shpirtit. Tash, kur shko njeri në sal, mundet me shku me problemet ndryshme i ngarkuar, sidomos tash që është bojeta shumë po. Stresante, edhe deri sa ti punën ato 5 hejan kata, po. Aj e ka harru problemin që e ka pas jashtë. Mandej kur aktivizohet organizmi se duhet më koncentru për me i punu ato, po. Harrohen problemet edhe... Vjen tashmen. Po, pastaj sporti është i tillë që ata me marrin me sportin e karates fitojnë vetbesim, siguri, po. Guxim, trimri, këmbëngulsi, gjitha tiparët që duhet me i pas një person. Po. Përveç këty në po. Pjesës fizike që thate ju. Edhe në pjesën fizike, karateja është një sport që i përdorë gjitha gjymëtyrë. Okay. Edhe gjitha cilësit që i ka një sport i ka... Të përthonë nuk zhvillohet vetëm një pjesë e trupit. Nuk zhvillohet vetëm një pjesë e trupit. Për shambull, në Greqinë e lashtë është gjetë një atlet, i cili e ka pas zhvillu me vetëm njënën pjesë trupit, për shkak se e ka hudhë shtizën, e ka zhvillu vetëm njënën. Në karate punohet njëtë me gjitha gjymëtyrë, tona e majtë e djathë, këmbët duart, po. Normal edhe mendja bohën në nevë, punohet me krejt qenjen një teknik, po ato jënë për ata që jënë matë avansu në fillimje. E dënë ti, si në nënkryetari klubit, dëmë thëna, e marrë me karate maheret? Po, unë kom fillu... Kur ja ki fillu, që ka qenë rukëtimi jëtë? Unë kom fillu me karate vitinimin 1993, kur është ta për herë të parë në shkollën fillore Dardania. Kom fillu si 6 vjeçar të trajneri, edhe realisht kom qenë garues për klubin dhe në vitin 2015, ku e kom përfundu karrierën me 100 medalje
komtare, ndërkomtare. Mirë po që e kësha potencu, vetëm me zgjata që e tha treneri, gjatë gjithë karirës time në klub, rezultatet e karates, e sporti karates është e dyta, që ka është më rëndësishme, me një mënyrë dhënja pedagogjisë nga treneri. Treneri është një pedagog shumë i madhë, edhe në klubin tonë, në rëndë parë, nuk është që kërkohet medalja, por kërkohet me një mënyrë krijimin një personalitetit të shëndosh. Gjithë garus nuk ka, do më thonë, në klub ka me qindra garus të ndryshëm që kanë ndru në për vite, asë një repetyre, asë njëherë nuk ka pi dohan, nuk ka sha, nuk ka përdojnë fjollë në dyta, do më thonë, pjesa e kulturës, pjesa e personalitetit, pjesa e vetbesimit, të fmit është shumë rëndësishme, mandje ajo pjesa e koncentrimit, sot dhe përmenit treneri, fmit është shumë problem, mi au majtë koncentrimin edhe sot i shok, kur vinë fmit në klub një pjesë e madhe, vinë me një koncentrim shumë të ullë, vinë shumë të lasdrum, shumë problem është me mi au kultivu personalitetin në aspektin edhe të koncentrimit, edhe qëj proces është shumë e rëndësishme se pjesa e sportit, e cila me do mos pas kësoj vjen edhe ajo. Kështu që unë kom qenë mbi 20 e sa vite si garus në klubin e karates Prishtina, tash ende ushtroj aty, mirë po me intensitet pak më të ulët sa që kom qenë garus, karrierën e kom vazhdu si gjyqtar ndërkombëtar, tash jam prap afër karates, jam gjyqtar evropian, i kom të përfunduara të gjitha licencat evropiane, si në kota ashtu në lufta, si dhe vitin e kaluam jam licencu edhe si gjyqtar botëror në Fujairat të Emirateve të Bashkuara, që si Kosovë Federata nga delegën në për gara të ndryshme që mahë ndërkomtare, edhe ne si Kosovë jemi disa gjyqtar ndërkomtare që kontribuim në ndarën e gjyqtisë atje. Smal, Edonia është karatist ma i mirë a gjyqtar ma i mirë? Dyjat. Dyjat. Pa qenë karatist i mirë dhe gjyqtar i mirë nuk mundet më bo. Edonia është një shambu. Më zakonisht gjyqtarët janë vinë prej karatist, dëmë thënë, kanë qenë edhe luftarë, se te sportet tjera mundet me ndodhë që gjyqtar i kurë mësë më marë me atë sport, me qenë veqët gjyqtar. Këtu do të se ju thash ma erët karate o shumë e gjërë dhe ata që nuk jenë marë me sportin e karates, nuk mundin më bo kur gjyqtarët mirë, po në klubin tonë ushtrohet ajo karateja, është si kur pema rënit jenë teknika, trupi jenë atë katat kurse luftat, kumite, është kurore e pëmës. Kjo është rruga e karatesë. Edhe në klubin tonë shkohet në drejtim spari, mësohet teknika, e mirë, korekte, pasër, mandej kalohet në kata dhe kur përfundojnë këto, pastaj vinë edhe luftat. Edhe ata që dalin prej shkollës të karatesë, klubit Prishtina, ata mundin më bo gjyqtarë të mirë, trajnerë të mirë, edhe kudo që shkojnë botë, gjithmonë dalohën me tekniken edhe me shkollën e karatis. Sepse ne në kohën e okupimit klasik, prej klubit tonë... Që atër kur ka fillu edhe Edoni? Kur ka fillu, Edoni ka fillu në vitin 1993, kur kemi fillu në shkollën fillore Dardania. Edhe në kohën e okupimit klasik, shumë nxënës tonë, ka ndalë jarë, se atër i kemi pas 500 nxënës tregut, edhe ata ku kanë shku në përbot, me njëherë e kanë mëri nivellit matë në altë, a bile ju kanë dhonë edhe me mbajtë stërvitje, sepse është një shkollë shumë e fuqishme. Nëse bëmë për fund, veçmi avu edhe një pytje personale, sa e përmendëm të thënë karaten edhe përdërimin e gjymtyrve, po ju kërë ja keni fillu, a ju kanë dodhë ma vonë me humë shuplakën e majtë dorës, apo... Si, ka ndodhë, nëse bërë mjë pytë, më thërë nësërë. Se është edhe inspirim edhe për njerës edhe për krejt për te kalimin e... Une, ju thash, në vitin 1975, kom fillu më marrë me sportin e karates. Kam qenë ushtarë në ishë Jugoslavi, kur ju më këthy, në vitin 1979, ju më bërë mjeshtër i karates. Edhe në vitin 1989 kom pas një aksident në vendin e punës, sepse unë kom punu në korporatin energetike të Kosovës, derin pension, jëmë pensionu para një vitit gjysë. Edhe në bas fatkecis, kure më është amputu dora, nuk e kom pa dorën, se nuk e kom ditë që kom u amputu, se kom pas dëmtimet shkallës, deri shkallës tretë, nga rrime elektrike, mendimi parë që më ka në mendje ka qenë, a do të mundem me ushtru ma karate.
Por qa nuk shumë keni qenë të lidhën me karate? Shumë i lidhën. Kur jëmë dalë prej spitalit, ju marë në Prishtin, ju më dalë në Gërmini, herë me ushtru vetë. Edhe s'ku mujtë 20 metra me vrapu për shka se kom nejtë në 6 mujtë në spital. Edhe jenë mu kanë dopsu muskujt e krejtë dhe kum pas lëndime shumë të ronda dhe jo plëtsisht i shëruar. Edhe kom ushtru një 2 mujtë ditë malë deri se kom marë një formë. Mande ju më këthy në klub edhe nuk ju më dorzu prej atë. Të më thënë edhe karateja ju kanë ndihmu që me kriju atë përqëndrimin, vullnetin, persistencen që me vazhdu me punu edhe me vazhdu me ushtru. Karateja më kanë ndihmu shumë se atër kom qenë moshën 24 vjeqare, 6.000 volt ka qenë tensioni. 6.000 volt? Prej kësaj dore... Veshtja përkujtojmë shikuzve që tensioni që kemi në përshtëpi është 220 volt. 6.000 volt ka blatë që kalën rrymë ashtë ma e trarë se dora ime. Krejta e rrymë ka kalu prej kësaj dore, ka shpërthy në dorën tjetër. Aty o shkarku, do më ta. Edhe sporti karates ma ka shpëtu jetën. Se shumë kolegë se kom punu një kohë gjatë në korporatin energetike, nga i tension e kanë humb jetën, se është vdekje prurës, është shumë i rrezikshëm, edhe unë kom shpëtu. E mjekët kanë thonë që mosha edhe sporti karates ma ka shpëtu jetën. Wow. Më thëmë, përveç, edhe ka pas fillimisht e ka shpëtu jetën përshka këtë anës fizike, që ju ndimon karateja, që ja u zhvillon karateja, pastaj edhe ka vazhdu me ushtrime përshka këtë anës mentale, mendore, që ndimojnë përgjithsi artet marciale. Mirë, falimderit shumë, ta përsërisim edhe njerë, Prishtina Open 2023, tër ditën, të djelen me 11 qëshorë në Palatin e Rinis në Prishtin, është hapur për publik? Po. Mundin me ardhë aty? Mundin me ardhë, është hapur. Salë është e madhe? Në salën e basketbolit, zhvillohet gara, në Palatin e Rinis dhe Sportet. Tash që kjo është salë me madhe që kemë, më tali se janë e djegur kjo e vjetra. Dhe gjova që edhe ajo salë universale komo... Ka me qeni manifestimi ishin të punu, po për më duket përkosisht, po regulloj ke jo. Ajo sala universale ka qenë shumë e mirë, se i kanë zonë deri 7.000 shikus. Edhe po shpresojmë që do të regullohet, sepse e kom përmend edhe maherët, që është rriti interesimi për sportin, edhe organet vendimarë se duhet të shtojnë për pjekjet për kryimin e infrastrukturës, sepse nuk po munden me përcjellë interesimin e sportistëve për me pas hapsira. Sportistë për i grojnë për para, bizneset private për i grojnë për para në kuptimin e përkraje sportit, po një me është një loj, se di që kam i thonë kësaj, një loj krimin vetë vete, kjo që ende e kemi salën e madhe të Palatit të Rinis, ende ashtu që shka qene djegur, zdia përdoret e ende për parking, po nuk përdoret s'paku për aktivitetet për cilat është dediku për sport. Na e kemi përdoret atëherë dhe për betimin e pionierit e kemi bëti, kër kemi qenë të veqen në vitin 84, po kam bet ende e t'il. Falimderit shumë që ishit me neve. Ismaili dhe Don, kryetari dhe nënkryetari klubit të karates Prishtina, që organizojnë këtë djel në Palatin e Rinis, në salën e basketbolit, në salën e gjitha sporte, në vërtetët, në banë gjitha aty, që ajo salën në kam me tash, si ma e madhe, dhe organizojnë gjatë tër ditës, mund të shkoni edhe të shkoni edhe katat, po edhe dy luftimet që bojnë aty, në Prishtina Open 2023. Falimderit edhe njerë. Faleminderit, ishte